Lideri i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka zbuluar planin për veprim. Në fakt është vetëm një përmbledhje e programit zgjedhor të LSI-s, të cilin Meta e ka prezantuar në Fier. Në të gjithë programin ton, duke u përqendruar te punësimi, jo vetëm kemi një objektiv krejtësisht të arritshëm, sikurse është ai hapja se 100.000 vendeve të reja të qëndrueshme të punës në 4 vitet ashme, por jemi edhe shumë të qartë për të gjithë sektorët se ku mund të hapen këto vende pune, duke filluar që nga bujësia, që nga agro përpunimi, për të vijuar në gjithë drejtimet e tjera. Konkretisht ne propozojmë që dhe jemi të angazhuar të realizojmë që për çdo biznes të ri që do të krijohet në të ardhmen, që do të punësojë të paktën 5 veta, të përjashtohet nga tatim fitimi për 3 vitet e ashme. Kryetari Meta ka kërkuar votën e fjerakve pasi sipas tij LSI ka platformën më konkrete për rimëkëmbjen e bujqësisë dhe rrjedhimisht edhe rritjen e eksporteve të prodhimeve bujqësore.